Falënderoj Inisilan shefi i asamblesë të PDK-s në komunën e Pudivës, vetëm mollë mirë serdë. Mirë se jeta, falënderoj për ftesë. Ndërkohë kolegu juaj asamblisti Ekrem Rahmani nuk arriti të vinte në studio për faktin se është ndalur apo? Po, fillimisht falenderoj për ftesën. Sot gjatë seancës së kuvendit komunal në kuvendin e Pudivës, fillimisht ishte një kërkesë e grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike për shkak që të përfshihemi në komitetin për komunitete, të cilin ligjërisht duke u bazuar në rregullativ dhe në ligj i përket dhe duhet të jemi të përfaqësuar si Lidhje Demokratike e Kosovës. Mirë po, arroganca e pushtetit gjithsesi respektivisht të numrave të pushtetit në komunën e Pudivës ishte që mos të përfshihemi në këtë komunitet. Deri në kohën e pauzës kishim debate, jemi munduar në mënyrë demokratike të ndalim punimet në kuvend kuvend komunal Pudivës. Dhe ta pelshuat Bajraku, na kaluat në jetë jo demokratike. Apo si ndodhi? Kjo ishte deri në kohën e pauzës gjithçka ishte diçka normale që i përket kuvendit komunal Pudivës. Mirë po, pas pauzës, respektivisht rreth orës 1, kur erdhë në stilin e ti ka u bëjë, si zakonisht që vjen në seancë, kryetari i komunës, e që nuk i përket ta merë ta u theqë kuvendin, sepse kryetari i komunës Pudivës edhe e lurën, do më në kryim punën e kryetari i komunës dhe kryesuesin e kuvendit. Sjellja e ti për një stili, si të them, ka u bëjë apo si ta quaj, filloj të provokoj, filloj të linqoj dhe ofendoj asambleistin gjithsesi, respektivisht edhe grupin e LDK-s, mirë po direkt kolegun asamblejës e kemë Rahmanit për të cilin tani më është në mbajtje prej 48 orësh. Sa është në mbajtje? Unë dëgjova edhe kryetarin Bulliqin e emision, cili po thotë që ka pas në do një kërcnim, është diçka e mirë që kuvendin komunal në komunën e Pudivës e monitoron një televizion lokal edhe ato nuk vrejët që ka pas në do një sulm fizik apo diçka të tilë. Si duke kjo është një loj politike, është një rast sui generis të aqua i kështu, përshkak se një asamblejës pa kur farë baze, pa kur farë sulmi fizik, dërgohet në mbajtje për 48 orësh. Kjo është veç fuqia e pushtetit si lokal bashkëpune me pushtetin qëndror. Por a ka tentuar të agodas? A ka kërcnuar? Nuk ka pas kur farë kësnimi. Ato është një... Ja ka tanë fillimisht para se të ndërpriti i seanca. Ato fillimisht është një fjallë ofenduse, një gjuhë jo parlamentare për kryetari Bulliqi, i cili nuk është hera parë që ofendon kuvendarët, edhe sot gjatë komunikatës... Qëfar fjallë ka përdorë, Zoti Bulliqi? Fillimisht ka përdorë një fjallë që ju ka drejtu kolegët asamblesë që keni hangën në grashtë hashimit, pastaj me fjallën pes që unë i të më të ofendum si grupë edhe si kolegu desh të ambrojmë. Kolegu asamblejës të reagoj, tha, që pse po më quam pes edhe kjo ka qenë arsyeja pse është ofruar deri te kryetari Bulliqi. A kemi ndonjë një problem, pse kjo ofendim dhe i meje. Mirë po, kjo loja politike e shpotim Bulliqit. E ju a ofenduat, pse dëgjoj edhe kundërpërgjigja? Ka qenë në efekt e një reagim i kolegu të asamblejës. E ka të nëj? Po, pasta e quajti që ti me demarkacion ke përfitu, kështu ke qenë, ke hongër në kratë AK-s, e që si varë gjonash, mirë po, besoj që ka qenë shumë e padrë.